nderuar shikues, mirë se vini në emisionin Argument Plus. Zhvillimi ekonomik, tërheqja e investimeve të huaja, hapja e vendeve të reja të punës, çështjet energjetike, zhvillimi i Trepçës, privatizimi i PTK-s e çështjet të tjera që ndërlidhen direkt me zhvillimin ekonomik të vendit, do të jenë tema të bisedës me ministrin e zhvillimit ekonomik zotrin Valdrin Luka. Zotri Luka, mirë se erdhat në studion ton. Faleminderit, mirë se u gjeta. Me 11 shtator ju morët detyrën e Ministrit të Zhvillimit Ekonomik. Kosova ma shumë se kur ka nevoj për një zhvillim që ndrushëm këti sektori. Jo si Ministrë e qëfar strategjie keni planifikuar për të nëzirë vendin nga ky stagnim ekonomik? Ministria Zhvillimit Ekonomik normalisht nuk është e vetme si Ministri Ekonomike në këtë qeveri, se dhe në qeverit e kaluara. Ne bashkërisht në disa Ministri Ekonomike duke përfshirë dhe Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, të cilët së bashku e mbulojnë rrezorin ekonomik. Mirë po, ne e mbulojmë një pjesë shumë të rëndësishme, të cilët ndikojnë direkt në ambientin e të bëjt biznes, direkt në thithin investimeve tuaja, edhe direkt normalisht në plot tjera, problemet tjera në sektorin privat që janë penges në zhvillim të mëtejshëm. Si Ministri Zhvillimit Ekonomik, ne kemi marrë me prioritet për shembull rregullimin e sektorit të energjisë, që është një ndër pengesat kryesore dhe në raportin e të bërë të biznes të Bankës Botërore, ne renditemi më skeç realisht në qasin në energji. Pastaj kemi sektorin e minierave, që është mjaft më rëndësi duke përfshirë Trepçën, që është një gigant që faktikisht mund të jetë edhe një bartës i të zhvillimit ekonomik të tërë vendit. Dhe pastaj gjithashtu i kemi një ndërmarrje publike të cilat vetëm se janë duke punuar ashtu siç janë me plot probleme, të cilat kanë çarkullim rreth 330 milionë euro në vit dhe punojnë mbi 10.000 punëtorë. Dhe kjo normalisht është po ashtu një bartës ekonomik që duhet të bëhet më i mirë dhe më efikas. Ju jeni ekonomist, keni udhëhequr Këshillin Kombëtar, zonave ekonomike keni shërbyer në disa borde për zhvillim ekonomik. Ekonomia nuk është një fushë e panjohur për gjithë, siç ndodh në rastin e disa ministrave të tjerë në qeverinë e Kosovës. A mendoni se eksperjenca do t'ja lehtësoj çasjen në zgjidhjen e gjithë këtyre problemeve ekonomike në vendin tonë? Po, pa dyshim. Unë besoj që me eksperiencën e mërhershme që kam pasur me sektorin privat duke punuar, edhe nga sektori publik duke ndihmuar sektorin privat, i njoh shumë mirë çështjet, problemet e bizneseve, i njoh shumë mirë problemet e investitorëve tuaj që janë në vend. Dhe ajo më ka ndihmuar që më njëherë të futem në problemet konkrete që janë pjesë e sektorit privat në Kosovë. Unë besoj që ajo eksperiencë do të më shërbej edhe në të ardhmen. Do të thonë, e kam si udhërrëfys gjatë tërë problemeve për të targetuar më mirë dhe të mos humbim kohë duke mësuar punën dhe pastaj të targetojmë ato. Kështu që besoj që do të më ndihmoj gjatë gjithë këtij mandati që kam përpara. Flasim pak për ligjin për investimet strategjike. Ky ligj i mundson investitorëve të interesuar që të negociojnë direkt me qeverinë, jo përmes procedurave tenderuese siç ka ndodhur më parë. Kur do të jetësohet ky ligj i cili është mjaft i rëndësishëm dhe jetik pothuajse për hapjen e perspektivës ekonomike në vendin tonë? Absolutisht, ne si Kosovë kemi humbur realisht investitorë me emër për shkak që s'kemi pasur asnjëherë aftësi të negociojmë në mënyrë direkte. Kjo realisht është se në çdo proces tenderues, zakonisht kompanitë që kanë emër të madh nuk futen procedura, sidomos në shtete ku dyshohet që ka apo ka percepcion të korrupsionit dhe nuk inkuadrohen direkt në proceset të tilla. Dhe ky ligj i mundson qeverisë që të jetë negociator faktikisht me një investim të mundshëm strategjik dhe të arrijë një marrëveshje për të mirën e vendit. Ky ligj ka kaluar vitin e kaluar, është funksional, mirë po mungon legjislacioni sekondar, të cilin tash është duke u punuar nga Ministri i Tregtisë dhe Industrisë. Pra është ligj që është sponsorizuar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, përkatësisht nga Kiesa, dhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik është pjesë e komisionit ndërministror në këtë ligj. Ky ligj realisht i mundson gjithë investitorëve tu që kanë një ide për ndonjë aset shtetëror, shoqëror, dhe dëshirojnë ta zhvillojnë tutje të bëjnë një biznes këtu në Kosovë si investimi huaj apo edhe vendor, mund ta paraqesin kërkesën në Agjencinë për Investime të Kosovës dhe pastaj ajo kërkesë paketohet dhe vjen në këshillin ndërministror, të cilin aprovohet apo nuk aprovohet varësisht për interesin shoqëror që e prek, dhe varësisht për kushteve që ofron ai prek, dhe varësisht për numrin të punësimit që e gjeneron. Kjo është e mirë sepse mandej jep hapësirë për negociata, jep hapësirë ku gjithë, domethënë, komisioni ndërministror mund të bisedojë së bashku me ndihmën e Kiesës me investitorin direkt
dhe të sjellim investime më kualitative. Domethënë është shumë e rëndësishme. Nuk është më e rëndësishme vetëm sasia e investitorëve tuaj apo numri që vjen në Kosovë, por është më e rëndësishme edhe cilëtia e investimit, se nëse e merr një brand të madh, të fortë, atëherë ajo ka luan rol në imazhin e Kosovës drejt vendeve të zhvilluara për mikpritjen e investitorëve tuaj që kanë emër mbar botën. Sa garanton siguri ky ligj për investitorët duke pas parasysh që ata kanë hezituar, edhe ata pak investitorë që kanë qenë të interesuar, kanë hezituar për shkak të procedurave byrokratike dhe një tereni jo të sigur për të investuar në Kosovë për shkak korupcionit dhe probleme tjera për cilëse. Unë besoj edhe mendoj që investitorët të huaj ligjërisht janë të mbrojtër, më të mbrojtër në Kosovë se kudo tjetër. Është ligji për investimet huaja, që ju garanton investitorëve të huaj asetet e tyre këtu në Kosovë. Pa marrë parasysh çfarë vendimi ndodhë, domethënë nëse nesër qeveria merr një vendim edhe ndryshon një legjislacion që nuk është në favor të investitorit huaj, ai ligj nuk vlen për atë investitor të huaj për disa vite, apo investitori nëse dëmton asetin e investitorit apo biznesin, mund ta padisë Kosovën në arbitrazh apo kudo tjetër. Për më tepër, domethënë se deri tash pati ngjecje, pse nuk kemi ende ndonjë investitor konkret që shpreh interesim për investuar kapitalin e tij. Ka pas ngjecje në politika. Për shembull, tash paku fiskale janë përmirësuar dukshëm krahasim me disa vite të kaluara. Ka pas politika ku ne si Kosovë për shembull i kemi tatimuar. Implikohet paku fiskale 2. Paku fiskale implikohet. Investitorët e huaj? Absolutisht, sepse si investitor i huaj ti nëse dëshon të investosh, azojmë një projekt 10 milion euro në makineri të ndryshme, deri vonë është dashur të paguhet TOGAN, TVSH, dhe i ke ngarkuar me taksa para se të fillojë aktiviteti i prodhimit. Dhe aty normalisht një gjë e tillë nuk ndodh në vendet e rajonit, nuk ndodh në procedurat burokratike kanë qenë shkak i pengesës. Kanë qenë ndër shkaqe. Nuk mund ta mohoj faktin që ka shkënë edhe percepcioni për korrupsion normalisht i frikson investitorët, sidomos kur janë ata serioz, sepse ata që nuk janë serioz në fakt i gëzohen faktit nëse ka hapësira më të shkurtra me depërtu. Për ne, nëse fokusohemi në investitor serioz, duhet të sigurohemi që burokracia nuk ekziston, edhe korrupsioni nuk ekziston. Nëse këto dyja eliminon, atëherë korrupsioni ekziston ende përkundër përparimeve që janë shënuar. Sa do të punoni ose sa do të angazhoni të shta shërbësni në sektorin ekonomik? Po, domthonë ne e dimë se si Kosovë kemi pas sfidë këtë punë mjaft shumë. Për fat keq ka pas raste edhe të tilla që kanë ndodhur, mirë po e jona është se ne ta komunikojmë vazhdimisht, ta promovojmë forcën që nuk do të ketë gjatë mandatit tim për zorin tim që mbuloj faktikisht mund të ndoshta garantoj, mirë po janë shumë qeveria, domethënë është ka shumë institucione të ndryshme dhe është nuk është lehtë mi kontrollu përveç kur ka masa të rrepta disiplinore për ata që e kesh përdorur sistemin. Unë besoj që nuk po them vetëm këtë vit, po edhe 2-3 vitet e fundit është dëshmuar një gatishmëri më e madhe që policia të bëjë punë më të mirë, që prokuroria të bëjë një punë më të mirë dhe besoj që ka filluar të reflektohet në seriozitet më të madh të shtetit ka shikë kësaj pune. Ka raste të dënuarish për keq përdorim të detyrës zyrtare edhe për korrupsion dhe kjo sigurisht jep shpresë, por duhet bëhet edhe më shumë. Ju a keni ndonjë plan konkret pikërisht në luftimin e korrupsionit brenda sektorit ekonomik? Unë si ministri i zhvillimit ekonomik, për mua është më rëndësishme ti eliminojmë të gjitha procedurat, se sa më shumë procedura që ka në proces, jep hapësirë për më shumë korrupsion. Dhe sa më shumë procedura që eliminohen, domethënë ti eliminon një komunikim në mes të një investitori potencial dhe një zyrtari të korruptuar potencialisht për flasim. Pra, eliminimi i procedurave burokratike kjo e lehtëson procedurën që më pas më pak, domethënë ndërhyrje nga zyrtarë të ndryshëm. Pra, kjo vaj gjithashtu nga shumë institucione të tjera. Nuk është luftimi pjesë e imja që mbuloj luftimi i korrupsionit. Për mua unë është të sigurohem se kemi njerëz politik dhe sigurisht ju takon që edhe në këtë aspekt jepni kontributin tuaj dhe t'jeni më i vëmendshëm. Jo, po pajtohem unë absolutisht. Për mua më rëndësish është të ketë staf kualitativ, të jetë mikpritës ndaj kërkesave të investitorëve, të përgjigjen shpejt në pyetjet e tyre, të janë më shumë përgjegjës ndaj kërkesave të tyre dhe në këto komunikime të mos kërkohet asnjë favor. Kjo është për sa i përket ministrisë që mbulej. Jo, po nuk mund ta kontrolloj tash çdo gjë që shkon mbrapa, domethënë është e pamundshme për mua ta kontrolloj si personalisht për flasim ministër. Mirë po nëse normalisht unë përmendoj që edhe qeveria aktuale ka mjaft gatishmëri që të lëftonë dhe dje kanë konfirmuar në takimin në nivel të lartë të Bashkimit Evropian, sepse është kriteri kryesor nëse dëshojmë liberalizim të vizave. Pasi pak për çështjen e mbështetjes së sektorit privat, cila do të jenë politika tuaja si ministër, megjithëse është një resurs që i takon pak a shumë edhe Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë,
Ministria e Financave mandatin e kaluar nxorri pakon fiskale 2. Keni ndonjë plan për plotësimin e kësaj pakoje apo duket se është e zbatueshme dhe do të sjellë përfitime për sektorin privat? Pakoja ka qenë hapi parë shumë i duar dhe shumë i pritur. Realisht edhe biznesi, komiteti i bizneseve ka mirë pritur jashtëzakonisht mirë. Tashti pjesa tjetër që vjen tek une është rregullimi i sektorit të energjisë. Domethënë, e bizneset sipas një studimi të USAID-s janë rreth 300 milion euro humbje në vit në sektorin e bizneset, në sektorin privat tek bizneset për shkak të cilësisë të dobë të rrymës. Domethënë, ki cilësi të dobë nuk është tensioni as sa duhet, ki ndërprerje pa paralajmërim, edhe normalisht ka kosto më të lartë se sa që duhet. Por vite me radhë energjia elektrike. Kjo është me vite absolutisht, edhe kjo është një pjesë që vjen direkt tek unë si ministër dhe do të bëj çmos që të rregullojmë këto probleme dhe janë disa projekte konkrete që tashti veç kanë marrë rrugën e duhur dhe besoj që do të rregullohen së shpejti. Pra, kemi të bëjmë me problemet që biznesit janë duke ngarkuar pa asnjë të drejtë. Për shembull, ne kemi problemin e maksagrafeve, kemi probleme tarifave. Tarifat domon Kosova është i vetmi vend në Evropë dhe një ndër vendet shumë të ralla në botë që tarifat biznesore janë shumë më të shtreta se tarifat e shtëpive normale. Kudo në botë është e kundërta. Gjithmonë sektori industria paguan më lirë rrymë se është konsumusi madh, paguan shumë më lirë se sa për një shtëpi që paguan dikush. Te ne është e kundërta. Kjo do të thotë që unë duhet të luftoj sa më shumë normalisht duke pasur edhe prodhim të energjisë më tepër përmes projektit Kosova Re. Domethënë duhet të luftojmë që balancimi i çmimeve të rrymës të bëhet paktën i barabartë. Konsumatori të ngarkohet ambisria në këtë rast? Absolutisht nuk. Duke favorizuar bizneset apo se keni pa ju të gjithë? Jo, nuk mund, domethënë na duhet me ditë që bizneset janë zhvilluesi i vendit, domethënë ata që nërin vende të punës, edhe normalisht sa më shumë vende punës, aq më shumë ka mirëqenie për një shtet, për qytetarët tanë. Dhe sa më shumë vende punës, edhe ballafaqimi me faturat e rrymës është më i lehtë. Qëllimi jonë primar është që të krijojmë energji në forma të ndryshme, qoftë energji alternative, qoftë me prodhime qëmyre, domthonë në mënyrë që të arrijmë të jemi të kemi së pari stabilizim të energjisë, të kemi furnizim që të sigurohet furnizimi kombëtar me rrymë. Domthonë kjo është punë sigurie e shtetit. Edhe në momentin që ne arrijmë furnizimin kombëtar me resurset tona, atëherë ti në farë forme vetëm e kemi kryer një punë shumë të rëndësishme dhe atëherë për sa i përket çmimeve janë pjesë e formulave. Unë po them të bëhet një balancim më i mirë i çmimeve. Ndoshta është mundësia që përmes e zoglimit të humbjeve. Për shembull, i kemi në humbjet e veriut, i kemi humbjet e transmisionit. 30% janë humbjet në veri. Bilet më shumë janë, 32% janë. Nga pagesa e konsumatorëve atje. Po lidhet ilegale, rrjeti i vetërsuar dhe këto mundet. Ju faturohet qytetarëve të tjerë të Kosovës dhe është një shkelje të drejtave në këtë rast. Për humbjet, pse nuk po gjetë zgjidhje ende ky problem? Për humbjet në rrjet nuk është shkelje të drejtave, është ashtu të mund duhet llogaritur. Unë mendoj në momentin kur dikush tjetër ngarkohet për faturat e dikujt tjetër. Janë qytetarë të Kosovës, nëse themi kështu dhe duhet. Tash janë dy gjëra të ndryshme. Zbatohen politikat që të bindën edhe ata për ta paguar energjinë elektrike. Po janë dy gjëra të ndryshme. Mes të prezim, do të thonë 32% janë total humbjet. Nga 32%, 27% janë humbjet e rrjetit, që janë rrjeti vetërsuar, vjedhjet ilegale, të dopta, ndërprerje, do të thonë ka humbje që edhe rrjeti vetë që tranzitit ka humbje. Vetëm 5% janë humbjet që vijnë nga qytetarët e veriut të Mitrovicës. Vetëm 5% nga gjitha ajo mos pagesë? Absolutisht, jo, pa 5% është shumë. Jemi të folë për diku 9-10 milion euro në vit, të cilat ngarkohen pa drejtësisht në faturat e secilit prej nesh. Pra, pikërisht kjo është shkelja e drejtë. Jo, për këtë pata unë thash për këtë pjesën e rrjetit nuk ka shkelje. Po, mirë, por 5% nuk është në rregull. Absolutisht, edhe vetë kam dhënë deklaratën e parë ministrit që ka biseduar. Domethënë nuk është në rregull. Tashti ne kjo përvaret shumë në negociata me Serbi. Edhe ne së bashku me kryeministrin kemi kontaktuar direkt edhe me ambasadorin gjerman, kemi kërkuar ndihmë që qeveria gjermane të rris më tepër, domthonë të jetë më aktiv në këto negociata, të jetë ndihmësues më aktiv në këto negociata, sepse besojmë që shteti gjerman është i vetmi në Evropë që mund të na ndihmojë më tepër
në negociatat me Serbi, për shkak që ka bërë financimin e transmisionit me Shqipëri. Pra, për ne është shumë rëndësi që këto negociata në momentin që përfundohen, sepse është marrëveshje e nënshkruar nga të dy presidentët e vendit, ku thot që në momentin që arrijë kjo marrëveshje dhe e rregullojnë punën e transmisionit atyre, edhe VRO do të fillojë të paguajë rrymën. Dhe kjo normalisht unë nuk besoj që duhet zgjatet dhe të paguhet nga qytetar, duhet të gjendet në një mënyrë tjetër ose të paguhet nga një fond për VRO apo të paguhet në një formë tjetër, por jo duke ngarkuar se fond për VRO. Fondi për VRO ekziston, por është fonde për investime kapitale, jo për shpenzime operative. Mirë, po duhet bisedohet, duhet gjendet në forma, nuk është domethënë njeriu i bën gjitha format e, edhe për këtë duhet gjendet një formë pak më drejtë dhe më mirë, sepse nuk mund të vazhdojmë. Ona tjetër është që me kecin ne si regulatori në gjithë, për shembull, mundemi edhe mi thonë kecit që nuk ta njohim këtë si humbje. Se ne ja provojmë të gjitha humbje që janë si shtet. Mirë po, kecit e kanë kontratë që për humbje, nëse dëshojmë mes mja njoft, ne duhet me asiguru që ka qasin në se cilin shtepi në Kosovë. Pra, qeveria Kosovës duhet me asiguru qasin në veri, nëse cilin shtepi për më shku kecit me bosh kyqje në shtepi në shtepi. Ka nga tjetër, shkyqje masovike nuk guxon me bosë shtet. Ti nuk mundesh për shembull mja ndal rrymën në gjithë veriut, sepse ka ndodhur një herë më duket vitin 2011, edhe më një herë Serbia është ankuar në Këshillin e Sigurimit, e cila konsiderohet si problem humanitar. Nëse ti e shkyqen në formë masivike, atëherë kjo është faktikisht rruga e sigurt drejt një kaosi. Ta paguajmë zotë. Po kjo ideja që ne si Kosovë parimisht gjithmonë mi kallëzojmë ato lartë dhe kjo normalisht jemi kjo është pasoj, po është edhe mirë ka shi imazhit që e përqojmë. Mirë po në këtë rast unë përpajtohëm nuk është e drejtë, si nuk është vetëm rrima, nuk paguhet as ujë, nuk paguhet as për logo, as gjë hiç. Domethënë ne kemi ujësjellsin e Mitrovicës, është në njëjtën situatë, e furnizon me ujë VRO-n, nuk e merr asnjë cent nga VRO. Dhe kjo nuk faturohet në qytetarët e Mitrovicës së Jugut, po buxheti i Kosovës e ka mbuluar deri tash. Domethënë edhe kjo ngarkesë faturave të qytetarëve. Ngarkesë është diku rreth 890.000 euro në vit. Faturave të ujit të VRO që nuk paguhen. 890.000. Gati 1 milion euro më të fol. Domethënë ajo është vetëm vit. Gjitha këto normalisht Kosova. Kosova si Kosovë ka qasje edhe vazhdimisht ka kalkulime. Dhe transmisioni, apet këto janë dvogla në krasi me transmisionin, që 15 vite janë dikurat 10 në 15 milion euro në vit të transmisionit që kalon nga Kosova, po i merë Serbia ato mjetet, përshka që nuk kemi antar të organizatës evropiane të transmisionit. Pra, dhe ato mjetet, këtë i logarit për 15 vite, ose më tepë, ose 18 vite tash, këtë i logarit 18 vite të ujit, këtë i logarit 18 vite të rrymës, këto janë, ka kalkulime aktuale në gjithë moment që ne, kur doherë, Serbis ja kërkojmë ato mjetët. Dhe dhe jenë si bërgjë, absolutisht, se është pengesë Serbia, pse këto nuk paralizohen. Edhe këto do të kërkojnë në një formë apo tjetër, në qëfë në formë të arbitrajët, qëfë në formë negociatave, apo si do që të arrijet. Dhe në momentin që ato inkasohen nga Kosova, në një talme, sa do qëfë të largët, atër duhet të shohët se si do të formohet qeveria një komision që fa do bëjmë ato mjeta. A do të investoj për të mirë në komunitetit? A do të jakthej gradualisht në përfatura? Atër është dhe shka që vendosin qeveria asaj kohë kush do të qofë në atë kohë. Plasim pak për qështje në shponsimeve në hadë dhe Shqipitu, Kryeministri Haradinaj mori vendem që të ndalë mjetët për shponsimet për shkak se pati një rezik nga kolapsi energjetik për shkak të mungesës së rezervave të thengjillit. Çfarë po ndodh? A janë siguruar mjetet për shpërndarje deri ku ka apo në fakt a ka filluar të lëviz diçka në këtë proces? Po. Shpërndësimi tash që jam brenda në ministri, unë çuditë me faktin se si një qeveri ka lënë 3 vite pa marrë masa në atë aspekt. Jemi të fol për sigurinë kombëtare të furnizimit me energji. Që nëse ti nuk ke kapacitet brendshme të krijimit të energjisë, duhet të bazosh në importe. Dhe importet emergjente janë importet më të shtrejta që ekzistojnë. Sa për ilustrim, në janar të këtij viti, ku ishte krizë energjetike, ka pas ndërprerje të mëdha, Kosova si shumë shtete është detyruar me importu rrymë. Edhe çmimi i rrymës u pagu deri në 250 euro megavat, kurse kosto e gjenerimit brenda Kosovës është rreth 25 euro. Domethënë 10 fish më shtrejt është paguar rrymë në janar,
vetëm për të siguruar energji në Kosovë. Dhe kjo normalisht Po kjo edhe ju faturua edhe qytetarëve, normalisht, edhe konsumatorëve, pati protesta, pati gjithmonë i faturohet konsumatorit. Është normale për shkak se duhet me siguru rrymë, ti nuk mund të merresh çfarim. Po tash, ne rrezikojmë një gjë të tillë të ndodhë me fajin tonë, domethënë pse qeveria nuk merr hapa më të shpejtë për ta zhbllokuar prodhimin e qymimit. Domethënë, është diçka tjetër nëse është kriza energjetike për shkak të ftoftit të motit të papërshtatshëm, edhe ndodh që ti 2 javë, 3 javë importon rrymë, edhe domethënë është keq, por nuk është fundi i botës. Po është keq tjetër nëse siguria kombëtare me furnizim energji ndërprehet për shkak që s'ke prodhuar qymir. Edhe nëse s'prodhon qymir, atëherë flasim me kohë më afatgjate, sepse një ekskavatori i duhet shumë kohë, i duhet rreth 3 muaj apo më tepër kohë për të nxjerrë qymir që më futën prodhim. Dhe janë 3 ekskavatorë që duhet, domethënë duhet funksionojnë. Humbjet e ekskavatorit për mos punim janë 35 mijë euro në ditë apo rreth 1 milion euro në muaj. Humbjet nga të gjitha anët. Nga, domethënë humbjet apo fitimi i potencial nëse kish punu. Domethënë për shkak që është jo në funksion, 1 milion euro në muaj janë duke humbur. 3 ekskavatorë janë 3 milion euro. Realisht kosto e mos funksionimit të ekskavatorëve do të ishte shumë më i lartë, apo është më i lartë se sa vetë shpronësimi, vetëm pse nuk ka marrë qeveria një hap më të guximshëm me bosh shpronësim më të shpejtë. Unë kuptoj që në secilin vend të botës, nëse jepet hapësira ligjore, qytetarët e keq përdorin situatën. Edhe këtu në Shqipëri. Në këtë rast është keq përdorur. Është keq përdorur, po keq përdorimi nuk e fajson qytetarin pse ka shpërdor. Unë e fajsoj shtetin pse ka nal me kohë. Po, nuk është vaj vetëm të banorët, është folur ministër se personat caktuar të qeverisë dhe të biznesit kanë blerë prona në hadë dhe shqipitull me qëllim të përfitimeve materiale nga shpronësime. Pikërisht, tashtë une, nuk pendohem pse qeveria po e jep një parë më të madhe për shpronësimi zhbllokuesit të atën. Une isha pendu nëse nuk gjindet krimi, kush është organizatori i krimit. Domthonjë që ajo është më tepër që mua mbron si ministër, për shembull, nëse kryhet procedura, zhbllokohet situata, kemi dhënë para më shumë se çfarë është planifikuar. Okej, deri këtu jam okej se shteti ka pas fat pse s'e ka dalë me kohë ndërtimin apo pse s'e ka dalë me kohë, pse s'e ka bërë me kohë shpronësimin. Mirpo, nëse tash nuk mirren masa nga hetësia, nëse nuk mirret masa mu gjet fajtorin në këtë proces, ajo faktikisht mu mblendon më tepër. Edhe shpresoj që nëse ka fajtor, normalisht gjithmonë nëse ka, se mund këto mund të jenë edhe vetëm kjo. Ka vërtet nga kjo që është. Jo, absolutisht. Nuk mundem të thonë që ka vërtet. Nuk mundem të thonë, mundem të qenë vetë iniciativë qytetare. Shumë e thjesht, pse ju ka kriju hapësira ligjore mi shfrytëzoni, jam i sigurt që kudo në botë, cilin du shtet merre, nëse ja kren hapësirën ligjore mi keq përdor sistemin pak, kanë mi keq përdor. Po tash këtu jemi na me një situatë. Apo dojmë me vazhdu qështu që shkemi qenë dhe me hinë krizë energetike që ka me të kushtu miliona tjera, apo për do me dhonë pakës proceset një shtymi matë fort duke mbullu, duke mbyll këtë kapitull që të kushton pak më shumë. Edhe me drejtë, kryeministri e ka zgjedhë këtë të dytën, parasysh se kjo e zhbllokon situatën, edhe normalisht qytetarët janë më të kënaqur, kemi gjetë një mëstarën nuk kushtet nuk janë plotësuar 100% sipas kërkesës të qytetarëve. E kemi gjetur me 3 ditë negociata të përditshme, është gjetur një mesatare që është e favorshme për të dy, e favorshme nuk ka qenë për ne, por është mundësive. Por në? Kanë kërkuar për diçka për te mundësive të qeverisë? Jo, ata kanë kërkuar që t'ju njihet çmimi i shpronësimit të jetë apo realisht metoda vlerësimit të jetë më favorshme për ta. Keku e ka punësuar një kompani kanadeze që ka bënë një metodë vlerësimit. Në vitin 2005, 2006, 2004, në HADE ka qenë një metod tjetër vlerësimit, prapë si pas standardeve. Po metoda e mërhershme i ka japë diku një, ndoshta një 20% më te për vlerë shtëpijave, si pas metrajës për vlasi, jo qmimi, se qmimi është i njëtë, nuk lumë, se qmimi është i vendosë me kornisë, nuk mund është me ndryshumë në qmimi, po vetëm në numrimin e metrajës e shtëpijave, janë dy metodat të ndryshumë që përdojtë. Metoda ma vjetë e pak hapsin më shumë, metoda tash e rejtë që ka përdorë, kjo kompania kanadezi ju merë pak më shumë në metrajë, dhe nuk ju një gjithë metrajën. Dhe normalisht duke konsideruar që ne jemi duke i shpronësu personat në formë një farforme me dhunë që dush mi largun nga atë nga shpia, dhe është t'i kush jeton që 50 vite edhe pi largun mas 50 viteve, nuk është procesi letë. Këtë të zhvendosim? Dhe nuk jam e ndjeni, për këto janë disa pjesë Bernica dhe janë disa pjesë tjera, mirë po më rëndësirë është ta një marveshje u arrit preliminare të cilën këto shtëpi do të kompenzohen me një çmim
si pas ligjit, po metraqe do të njëhet metoda e përdorë në vitin me herë 2004-2005. Dhe kjo, dhe më tonë, ka qenë njëherë fillimisht nuk ishin asë për me këtë metodë të knaqë, po dikur u pajtuam si mesë dhe tash ka filluar vetëm procesi i rivlerësime, se du të bëtë edhe një vlerësim final, diplomave dhe pas të e bëhet shpërnësim. Flasim për projektin e termocentralit Kosova e Re. Ky projekt, domethënë, është ka arritur në fazën finalit në nënshkrimit të kontratave komerciale. Kur pritet me dal nga prodhimi Kosova A? Okej, me marrëveshje dhe me Bashkimin Evropian dhe me Bankën Botërore kemi që në momentin që fillon Kosova e Re, ndërpritet Kosova A. Domethënë bëhet dekomisionimi. Kosova e Re është në një fazë që pothuajse është finale, nuk është finale tërësisht. Akoma jemi duke negociuar me kompaninë amerikane Contour Global. Jemi duke negociuar në kushtet e kontratës për sa i përket kthimit të investimit, e cila lidhet direkt me kostën e gjenerimit të rrymës, e cila reflektohet tek qytetarët final. Unë faktikisht si ministri i vendit jam i obliguar që ta marrim ofertën më të mirë të mundshme që mundet me na ofru. Dhe këtu jam duke siguru se jam të mbledh informata nga gjithë bota, të projekteve të ngjashme, të projekteve që janë bërë edhe me qëmër, edhe të ngjashme se kjo thirret greenfield nga zero, domethënë ka fillu, edhe duke krahasu ato projekte me këtë projekt, për më siguru që nuk kemi të pagu një çmim shumë më shtrejt se sa çmimi që është normal në bazë botët. Dhe për këtë, kam mbledh informata mjaft shumë, edhe në Bankën Botërore që ishin takime në Washington, ka qenë një ndër arsyet e takimit ka qenë këto, kemi marrë informata dhe jemi duke përgatitur për negociata që besoj do ndodhin shumë shpejt, edhe në momentin që ne pajtohemi në kthimin e investimit, ashtu siç ne po kërkojmë, atëherë në shkrimi i kontratës është çështje ditë, sepse kontrata është çështje ditë, sepse është pothuajse e gatshme. Normalisht është këtu në këtë formulë futet edhe Banka Botërore, se ne duhet ta marrim një zotim nga Banka Botërore që do ta përkrahen projektin, sepse nëse se kemi zotimin e Bankës Botërore, atëherë shkakton probleme të tjera për shkak të financimit, se domethënë marrëveshja komerciale është diçka tjetër, por mandej marrëveshja financiare është diçka tjetër, sepse financimi do të bëhet nga institucione të ndryshme, jo një institucion. Dhe pa Bankën Botërore është shumë e vështirë. Bisedat që kishim me Bankën Botërore janë shumë, edhe ata janë pro projektit. Ne kam vënë vëmendje disa gjëra që duhet kemi kujdes, për të cilat jemi duke pasur kujdes, por kryesisht mendoj, kemi një vizitë të Bankës Botërore me 30 nëntor, me 10 dhjetor do ta bëjmë një prezantim të një raporti përfundimtar dhe besoj që në javën e parë të dhjetorit e marrim edhe përkrahjen zyrtare të Bankës Botërore dhe dikur pashpresoj që brenda këtij viti të nënshkruhet kontrata. Sa do të jetë kostoja financiare e këtij? Kalkulimet janë rreth 1 miliard. Domethënë është total, domethënë të sigurohemi të kuptohemi, është 100% investim privat. Domethënë investimi i huaj që vjen në Kosovë, kompania amerikane, por tash kompania në momentin që nënshkruajm kontratën e hap tenderin për ndërtimin e termocentralit. Dhe deri më tani ka interesim nga kompaninë gjermane, siç është Siemens, kompania amerikane që është General Electric, kompania japoneze Mitsubishi Hitachi, kompanitë Koreas Jugut, domethënë kompanitë të gjitha me emën shumë të madh që kanë nëpër botë. Për ne është shumë e rëndësishme punu me shtetet forta, sepse nga ai shtet që marrim teknologjinë, e marrim edhe financimin nga qeveria e shteti, se na ndihmojnë në këtë formë. Edhe prandaj duhet të punojmë vetëm me shtetet, domethënë me shtetet forta, me teknologjitë më të fundit që kemi, nuk do të përdorim teknologji themi kineze, nuk do të përdorim teknologji ruse, do të përdoret kryesisht teknologji në këtyre shteteve që i përmenda. Gjithashtu është më rëndësishme të cekse se është një lloj konsensioni kjo marrëveshje apo kjo kontratë për Kosovën e Re, sepse sigurisht edhe investitorët do të marrë fitimet e veta. Absolutisht. Tash është naive me mendu që investitori nuk vjen për fitimet e veta. Normalisht çdo investitor vjen. Ndarje se përfitimeve? Realisht, investimi është 100% privat. Qeveria nuk ka hise në investim. 30% është kapital vetanak i investitorit, 70% është kredi. Marrëveshja është 20 vite do ta operoj investitori privat, mas 20 vite transferohet në pronësi të qeverisë së Kosovës. Domethënë, mas 20 vite është aset i shtetit tonë. Kjo është forma BOT, Build Operate Transfer, e cilë është duke apliku. Fillimisht negociata ka qenë për 40 vite me bukë përdor, pas ta mu transferu, po ta shë në marrë veshë e si për në ranë në 20 vite. Si investim i ri, normalisht kjo do të gjenerojë rreth 10.000 vendet punës gjatë ndërtimit për 4-5 vite, dhe pas ta 500 vite. Fazën e ndërtimit, edhe rreth 500 vendet punës gjithmonë, dhe më tonë sa është duke operuar. Se kjo është
është një temë central shumë e automatizuar, është me eficiencë shumë të lartë. Domethënë nuk mund të punësohen si tash në kek që janë 3000 punëtorë, kupton? Ose ose edhe më shumë. Kjo është domethënë shumë efikase, por do të punësoj 500 punëtorë me orar të plot. Kjo po e zvogëlon ka numrin e të punësuarve atëherë, nëse reduktohet nga 3000 në 500. Po jo, tash keku i ka diku rreth 4800 punëtorë momentalisht, bashkë me minier. Shumica në minier rreth 1200 janë në kek në Kosovën A dhe B. Domethënë minjera e qëmirit ka e përdorë shumicën e punëtorëve. Tash na, si shtet, jemi të obligun me bo minjerën e reja. Komplet, dhe më thonë, tash të bo studimi fizibilitetit, është edhe një investim për rrëth 200-400 milion euro, që dhe ta merë bugjeti Kosovës, sepse dhe tjetë publike, edhe mandeja aty dhe të punësohen persona shtes, ne si shtetë do të fitojmë nga qëmiri që ashesim kompanis private për Kosovën e reja, normalisht ne i marim thirët ajo royalty fee, një farë takse, plus qmimi që mirë që është. Edhe ajo ne inkason njeve mjetët, mas qofë që aga bëjmë dikurët 600 milion euro mërënda 20 vite për ju, që i marim si form taksave, vetëm form taksave. Pastaj kemi mbyllin e Kosovës A, si obligim, është një kostë rrëth 20 milion euro, cila duhet bëhet dhe duhet realizohet, edhe në faktikisht mu më bën mas mirë të mundi fakti që do të mbyllin Kosovën A, sepse është një aset i amortizuar shumë kohë më parë. Dhe është në dotës shumë i madhe Kosovës dhe duhet sa ma shpeta në bjullim. Për me të epe kemi Kosovën e B që duhet të abim rehabilitimin, edhe Kosova B tashme kemi konfirmun nga bashkimi Evropian e kemi 35 milion euro donacion për filtera, ku duhet futin edhe 270 milion euro nga qeveria Kosovës për të mbajtë në pronsi të kekut. Nëse nesër ndryshon strategjia që vëriz dhe dëshërën të privatizojnë një piesë, mundemi të privatizojnë deri në 29%, po jo tërsisht, se duhet mbetet publike 51% të paktën gjithsesi. Kjo është edhe zotimi ndaj bashkimit evropian për ta marrur qasjen e këtë grant që kemi marrë. Pra Kosova e B, ku të rehabilitohet me këtë fond rreth 300 e disa milion euro, atëherë ajo bëhet faktikisht komplet si e re. Nuk ka ndotje, ka eficiencë jashtëzakonisht të madhe. Eficienca e Kosovës rej i plëtson gjitha standardet e bashkimit evropian, dhe përën emisionet e dioksidit karbonit janë minimal, ka eficiencë zakonisht madhe, pra kjo është ajo që duhet që ne jemi duke fokusuar të sigurohemi që kemi edhe kualitet të ajrit, po edhe rrim stabile pa ndërprerje. Sigurisht, pakoja e ligjeve për liberalizim të rregut veç është aprovuar, po ashtu edhe strategjia e energjisë 2017-2026. A janë këto projekte bazë për rritjen e cilësisë shërbimeve në këtë sektor, zotë Vilpre? Po, absolutisht, është shumë rëndësi që ne kemi dërguar në qeveri, kemi aprovuar strategjinë për energji për 10 vite, ta shkon në parlament, realisht të shku, veç prejse me dalë në parlament. Liberalizimi të rregut për energji është shumë rëndësi për ne. Më rëndësirë se së tash jetë qasi me qenë kush do sistem që furnizën me rrimë shtëpijat e qytetarve, kush do që mërë shmi malirë të rrimës edhe shet malirë, dhe më thonë qëmimet janë të liberalizone. Po për me tepër, një efekt që besoj që do të jetë rol shumë pozitiv, është bashkëpunimi me tregun e Shqipërisë. Ne edhe tash ku e më takuar para tre javë me Ministrin Energjetikës e Shqipërisë, zotrin Gjik Nuri, kemi bisedu për rifunksionalizimin e ekipit që të bëhet sa më shpejt tregu i përbashkët dhe bursa energjetike shqiptare ku duhet jetë aksionar edhe qeveria Kosovës, apo kosti në këtë rasti përfaqësuesi qeverisë. Qëllimi i tregut përbashkët, rolin më të mirë të punëshëm që mund të alun, është se ne si një blok i bashkë, para syve të bashkimit evropian, konsiderohemi si një treg. Dhe si një treg, qeveria ka rrymën pothuaj si 100% me hidro, pra energji të ripërtërishme, apo të gjelbërt, ne e kemi shumicën me qëmër, që kur bashkon këto dy atyre, e kemi gjysëm që i plëtsojmë standartit të bashkimit evropian, pikë se pari. E dyta, është shfrytëzimi më i mirë energjisë. Ne si Kosovë për momentin, e kemi natën, gjatë natës, kemi mbi prodhim të energjisë. Termocentralet nuk e kanë fleksibilitetin që ti prodhon sa të ke nevojë. Po termocentralet ose prodhon maksimum ose zero. Kur të prodhon maksimum, edhe nëse nuk e shfrytëzon energjinë, ka mbi ngarkesë të linjave të tranzitit. Dhe si rezultat, ne jemi të obliguar me shit me humbje rrymën, vetëm me liru nga tranziti. Edhe kjo normalisht, si më thonë, e gjeneron me 25 euro për megawatt, e shetë me 15-16 euro, dhe humbë dhe aty mjetë për shkak që dush më liru. Ta është bashkëpunimi me tregun e Shqipërisë në mundëson që gjatë verës ku kemi nësë mbi prodhim edhe gjatë natës, ne mund të afrinizojmë Shqipërinë me ato, edhe Shqipëria gjatë natës i përdor ato digat rrimës për ruajtjen e energjisë. Faktikisht diga me ujë mbushët gjatë natës,
nuk gjeneron hidro rrim fare, ne e furnizojmë natën me qëmi më të lirë, edhe në momentin kër neve na duhet gjatë ditës, që shumë e shtrajt rrima gjatë ditës, për shkak të pikut, atë Shqipëria neve na këthen megawatt për megawatt. Dhe më dhënë, kjo është kombinimi që ne mund të kursejmë jashtë zakonisht shumë. Ta që kemi verën... Autostradës energjitikë. Absolutisht, absolutisht. Transmisionit që fatkesisht halon nuk është në funksion e Sipër, po shpresojmë të funksionalizohet shumë shpejt në marrëveshjet, në negociatat e reja, ta që kemi fillu me Serbinë. Po, flasim pak edhe për çështjen e gazit natyror. Ishë Generali Amerikan Wesley Clark, kompanija e ti, ka kërkuar licencë për nxjerrjen e gazit natyror, por kjo u kundërshtua nga opozita me arsyetimin se është proces, dhe më thënë, nxjerrja e gazit natyror është një proces shumë i dëmshëm për tokën, shkakton ndritje, termete dhe tokën e bën të paplashme. Çfarë keni parapar ju si qeveri për nxjerrjen e gazit natyror, duke pas parasysh këto fakte që u përmendën? Duke konsideru që në ministri jam që një muaj e gjysë, nuk kam do një informat lidhë me specifikisht me kompaninë e zotit Clark. Mirë, po si proces, ka nëse kam lexu ma herët për këtë proces, edhe ka mendime shumë të ndara. Dhe më tonë jenë një mendim është që të shakton termete, është potencialisht e rezikshëm, për shkak që duhet në thelsira 200, 300, 400 metra të dërgohen mina faktikisht që shpërthejnë brenda dhe pastaj presioni e gjuhën gazin lartë. Kina është lider në botë, është të shpërzu jashtë zakonisht shumë, Amerika tash ka fillu me të madhe pra. Po normalisht investimet veta, po që bojnë me gaz, të mundim për mes sektorit privat normalisht. Amerika tash së fundmi ka fillu disa projektet e tila, Evropa nuk ka realisht, për shkak të mendimit të dytë që mund të është i rrezikshëm. Pra ka mendim që thotë është normale, si Kina e Amerika, mirë po ka mendime tjera që është i dëmshëm. Ne si qeveri nuk kam ndonjë qëndrim ndaj kësaj pune, nuk mund të them që kam qëndrim, do të shikohen si mundësi. Nëse ka... Po kësori teritor, ka që i vogël, zbesojmë që do të ketë hapsirë dhe për këto eksperimente në më tokë, dhe pikrish kjo është qështja për çka është refuzuar ky projekt. Thuhet se këto nxjerrja e gazit natyror bëhet kryesisht në zonat shkreta ku nuk ka banim për shkak të pasojave që përmendëm. Prapë thëmë, nuk jam në dieni nëse është e vërtet ajo që pëthuat, po nëse e shojmë që ka rrezikshmëri sa do të vogël, normalisht ne nuk nga konvenon që këtë vend të vogël ta dëmtojmë edhe me te. Pra, prapë thëmë, nëse vetëm janë faktet edhe analizat shumë të sigurta, nga bërimet të sigurta që dëshmojnë që nuk ka ndonjë efekt në ambient, atëherë mund të realizohet për hir të krijimit energjisë, për hir të gjenerimit vendeve të punës, për hir të investimeve gjërat e tjera, domethënë. Prapë se prapë nuk është diçka që e kemi në top listën e prioriteteve si pjesë e agendës tonë. Po, ishte në qeverin e kaluar edhe kuvend e ka miratu ligji për naftën, për gazin natyror, po që këto ishin arsyet se nuk u zbatua asgjë nga kjo. Flasim për Trepçën, ligji për Trepçën faktikisht ka hapë mundësi për investitor në këndërmarje, por ende nuk po shohim asgjë konkrete. Çfarë po punohet në këtë drejtim, zotë ministër? Po, ligji për Trepçën ka kaluar tash një vit, eksakt tash një vit. Ne si qeveri nuk kanë arritur që të funksionalizohet normalisht bordi. Procedura parë si pas ligjit është të themelohet bordi mbi qyrës, të krijohet bordi mbi qyrës. Bordi mbi qyrës mandej e ka për detyrë me shkru statutin e kompanisë të ndërmarrës dhe të regjistrojë ndërmarrën si Trepçë shoqëri aksionare. Dhe pas taj të abe punësimin apo rekrutimin e bordit ekzekutiv, që është drejtori për gjithëshëm zavënës drejtori dhe drejtorit e fletacioneve. Këto, ne si tashme, në momentin që kemi arë në QVI, kemi vizitu një në ditë e para të viziteve me kryeministin, kemi qenë në Trepçë, kemi marrë disa zotime, kemi fillu procedurat, tash ka shku shpallja, është përgatit komplet shpallja për antarët e bordit, dhe më dhe në kemi rëtë 80% aksioneve janë të qeveris, 20% të punëtorve, janë gjese 9 antarë të bordit, 7 du t'jen nga qeveria, dhe më të përzgjedhën nga qeveria, dhe 2 du t'jen të përzgjedhën nga punëtorit. Besoj që javën që vjen, shpallja dhe del, dhe dhe të filloj procesi, ku rrëth një muaj dhe të qëndroj e hapur, pastaj një muaj procesi rekrutimit, pra rrëth fundit vitit du të kemi ne bordin e përzgjedhur, pastaj ata do t'i kenë rrëth 2 muaj dhe në 3 muaj ko për me shkru statutin, dhe rrëth një muaj për regjistrim të kompanis, pra presim që në muaj në prill të vitit që vjen, do t'a kemi të themeluar shtrejt që ashtë si shëshëri aksionare. Dhe pastaj, ndoshta do merë dhe një 2-3 muaj ko për rekrutimin e bordit ekzekutiv,
dhe atëherë vjen momenti kur trepça është e gatshme për investitorët të huaj. Por gjëja e parë, para se të dalin të hapim trepçën për investimet huaja, do ta bëjmë riverifikimin e mineraleve, sepse ne për momentin e bazojmë trepçën në statistika të ish Jugoslavisë, do të thonë të viteve 70-ta. Ne themi që kemi kaq zink, kaq plumb sipas atyre dhënave. Mirpo ato nuk janë të mjaftueshme për një investitor të huaj sepse janë dhëna shumë të vjetra. Nuk është që kanë ndryshuar situata, por ne për ta bindur investitorin e huaj se këto janë resurset, ne duhet ta marrim tash një kompani të re që ka emrin në tregun e Bashkimit Evropian, sidomos nga Anglia zakonisht janë lider, ku ata vijnë me shpumit aktuale e bëjnë verifikimin e atyre rezervave. Dhe momentin që i verifikojnë ato rezerva, marrim një certifikat të re për rezervat, edhe pastaj me certifikat shumë më lehtë i thu një investitori kudo të qoftë në botë që këto janë rezervat tona, ne jemi sektori publik dhe po dëshirojmë të bëjmë partneritet publiko-privat. Të gjitha tre minerat do të jenë si njësi të veçanta biznesore. Do të thonë, minjera Stan Tërgut, Leposavicit, apo Novobërdës, do të përdojnë veç e veç si biznese për të zvogluar rrezikun se nëse ti e jep trepshin një kompanije dhe diçka shkon gabim, atje rrezikon tërë kompaninë. Të shohim të bëjmë biznese të ndryshme, realisht me investitor të ndryshëm që në mënyrë që ta ulim edhe rrezikshmërinë e dështimit potencial. A ka ndonjë investitor konkret që ka shprehur interesim për të investuar në trepsh, a jeni në negociata të tilla? Negociata shumë herët më bo, interesim kanë shpreh shumë, ka shumë kompani, ka kompani nga vendet të ndryshme të botës, sepse trepsha ka atë imazhin e mirë, dhe momentin që është bo ligji për trepshin, kjo ka zgju. Si motor i zhvillimit ekonomik? Absolutisht, po është kapaciteti, është jashtëzakonisht i madh, për me te, për është trepsha ka pas gjithmonë atë imazhin për Kosovën, problem ka qenë shumë, se sa ka qenë ndërmarrje shoqërore, ka pas shumë borgje të paqartësuar, dhe kjo i ka frigu pak investitorët të huaj, tash me ligjin e ri, borgjet kanë mbetur me AKP-n, asetet janë transferuar do të transferuar në ndërmarrjen e re si shoqëri aksionare dhe kjo normalisht e ka hapur rrugën shumë mirë për investitorët se do ta investojnë në një ndërmarrje që s'ka borxhe realisht. Dhe kjo normalisht ndihmon i hap rrugës, por ka interesim jashtëzakonisht shumë, negociata s'mund të bëjmë pa pasur diçka konkrete. Po sigurisht do të shkojë ende gjatë çështja e investimeve kur përmendet gjithë këto punë që duhet kryer. Tash këtu futet, jo, po këtu futet nuk merr gjallë. Unë po mendoj që deri në qershor të vitit që vjen do të jemi gati për të kemi investitor të huaj. Dhe në qershor, korrekt, eventualisht. Dhe kjo është qëllimi i jonë. Pastaj, normalisht, i kemi ligjin për investime strategjike, ku mund të futet të në formulë faktikisht, të kemi kontakte me investitor serios drejt për drejt, mund të jetë përmes ligjit me PPP. Do ka forma të ndryshme të cilat jemi duke i shqyrtuar. Një ndër forma të tjera është edhe krijimi i agjencionit të participimeve që kemi filluar si proces brenda në ministri, i cili agjencion do të jetë kyç si pronar i aseteve shtetërore me thith investime drejt për drejta të investitorëve të huaj. Pra janë disa forma që janë duke mundësuar, por shpresojmë që kemi kohë se deri në qershor korrekt nuk mund të jetë asnjëra domethënë e vlefshme, por deri atëherë besoj që jemi edhe më të gatshëm. Para dy ditësh, punëtorët e Trepçës u futën në grevë për shkak të kushteve të vështira të punës, mosbatimit të kontratave të punës, ligjit të punës, ushqimit të dobët dhe mospagesës së transportit. A ke ju ndonjë projekt konkret apo si e shihni zgjidhjen e këtij problemi me punëtorët e Trepçës? Pastaj kanë kërkuar ndër të tjera edhe punësimin e anëtarëve të tyre në momentin e pensionimit. Momentin që kam fillu me protestu këtë gjë, unë me njëherë, bisedi isha vazhdimisht me kryetarin e sindikatës, dhe me njëherë me njësë, në fakt në ora tjetë kam qenë në Trepç, edhe jam takuar me gjithë minatorë. Takova fillimisht me sindikatën dhe me menajmentin, si në dëmjëtësus, dhe pas të edhe minatorët e komunikuam atë rezultatin e takimit. Si rezultatit e takimit, dhe unë, këta minatorët e kanë, kërkesat janë valide, shumica, nuk po thëmë gjitha. Shumica janë valide sepse kanë kërkesa për një ushqim më të mirë. Në vendet e zhvilluara, minatorëve ju sigurohet ushqim baza kalorike. Nëse do më punu në minjerë, ka mundi ushqim absolutisht si për shkak specifik të fundit duhet kalorit më marrë si pas punës që e bën. Dhe ashtu edhe bëhet ushqimi gjithë siç duhet, domethënë. Kto është ushqimi, më thon më tepër pa ushall. Mirë po, duke konsideruar situatën ku është Trepça, edhe si është duke funksionuar, më starojmë Trepça nuk ka statut që tashti definu. Asë, për mëndaj, ligji ka kalu, për nuk u thëmelu kompania, AKP-a ka hekë obligimeve të vetat, më thonë, është dyqyrë si në ajer. Edhe normalisht ka vështërsi. Tash, janë duke kërkuar ushqimet mirë, po kërkojnë që punëtorë që punojnë mrenda në minjerë, të takon pushimi
me ligj, kur punon në kushtet më të vështira, takon 30 ditë pushimi vjetor, jo 20 ditë siç është me ligj për të gjithë të tjerët. Dhe në këtë rast edhe këta në marrëveshje kolektive janë pajtu. Jo por nuk është respektuar asnjëherë. Von kanë kërkuar respektimin e ligjit për pushim vjetor, pushimi mjekësor pa ankesa që nuk u pagu gjithmonë. Mandej puna jashtë orarit punës nuk është pagu gjithmonë. Ishin disa gjëra që janë shumë normale që duhet të respektohen nga menaxhmenti, pa marr parasysh se çfarë ndodh. Mirë po kishte asë kërkesa të tjera që është ndesh pak me ligjin. Për shembull, punësimi I një familjari të një punëtori që vdes, jo në vendin e punës, po gjatë kohës sa është punëtori tremçës. Mund të jetë në vendin e punës apo jashtë vendit të punës. Tashtë në formën humanitare është shumë normale, me thonë po, duhet. Se realisht minatorët kanë shpenzu jetën atë në kushtë shumë vështirë dhe është shumë humanitarë mja për cilë familjes, sepse si që të ka thonë edhe kryeministri, fëmija apo familjarë I minatorët e ndjenë mësë mirë të I punin e minatorët edhe janë të lidhën emocionalisht. Mirë për nga anë atjetë e ligjë nuk parashë një gjithë e tjilë. Dhe më thonë nuk parashë që ti mja mundësu punësimin direkt familjarët pa kur fa konkursi për shumë. Tash të këto janë gjëra që duhet të merë vendim qeveria dhe të bëj për shpejtim të ndryshimit legislacionit. Po kishtë edhe kërkesa tjera që janë shumë valide, për shembol, njoja stajit nga 90 dhe 99. Jo është njoft arsimtarve, profesorve, pëse mësë njoft edhe minatorve, dhe më ata e kanë shpërdzu si... Pra, ne u dakurduam për disa gjëra. Mande është sistematizimi I punëtorëve. Sistematizimi është diçka që është I brendshëm, mund të bëhet, nuk ka arsye mos më bëhet. Pra, këto ishin marrëveshjet. Tash ne u arritëm me një marrëveshje që brenda 10 ditë menaxhmenti më ardh me një plan që I plotëson gjitha këto kërkesa që janë të realizueshme ligjërisht. Dhe deri në fund të vitit kemi kohë si qeveri për të shikuar këto ndryshime të tjera që bisedova. Pra këto është marrëveshja u pajtuan minatorët dhe tash jemi duke funksionuar, besoj që së shpejti të takoj edhe ministrin e punës, të diskutojmë cilat janë format më të shpejta, më të mira për të realizuar këto kërkesa. Dhe më të vërtet, kushtet që punojnë nuk janë të mira as pak dhe duhet të qëndrojmë kashi I kësaj. Do të thonë ju si ministër vesh keni marrë masa për të kalimin e këtyre problemeve që doon puna është të shkuat ashtu, të vazhdu. Po me shpresë që do të këto fjalë të marrëveshjes që kemi bë, do të realizohen. Edhe normalisht në brenda 8 ditë tash kanë mbet, duhet të shkojnë në tremsh tash a ka pas progres në këtë aspekt. Po. Flasim pak edhe për çështjen e PTK-s, Telekomit të Kosovës. Dy herë dështoi privatizimi I PTK-s, çfarë po ndodh? Pak më parë patëm çështjen e kontestit faktikisht borxhit që ja pati PTK-ja Z Mobile-it mbi 30 milion euro, por për fatë mirë, Zë Mobile, arriti një marveshje, e fali këtë bërsh, por në këmbim të kësaj, Zë Mobile mori në shfrytëzim nga vala 100 mijë numbasit dhe shërbimin 3G dhe 4G. A e dëmton kjo për të kënë? Problemi... Këtë pas parasysh se një të ardhra shumë të larta faktikisht të vinë nga PTK-ja në bugjetin e Kosovës. Po. Kanë ardhë të arna shumë të larta, të ashtë I jo. Problemi edhe gjendja matë me ruse është fakti se në raportin e vitit 2016 të ndëmareve publike, që të cilën dje e ka marrë në dorë dhe dje në Komisionin Ndërministor për Ndëmare Publike që udhëheqionë, e kemi aprovuar për të dërguar në parlament. Raporti të regon që Telekomi Kosovës ka pasur 31 milion euro humbje. Kjo është normalisht me rusë, sepse nga një gjigant I madh që ka pas, ma I mandën e kumë, e kam analizuar para 10 vite, ka pas dikur atë gjave e 70 milion euro fitim, ta shemi një situatë ku ka 30 milion euro humbje. Kjo normalisht nuk është rastit. Vëllën, të gjitha gjërat ndikojnë, edhe gjitha format e punit që mbo që me shku të kjo humbje. Qoftë punësimi I madh, qoftë rastit ku ti, ne kemi ndëmarë, sot kemi ndëmarë publike, të cilat kanë humbje edhe bordet marrin bonuse. Domethënë këto janë gjëra papranueshme për mua. Absolutisht nuk mundem I mbyll syt kashin një fenomen I tillë. Nëse si menaxhment dhe si bord e ndërmarrja ka humbje dhe ju merrni bonuse, për mendimin tim nuk ka hapësinë përveç shkarkimi I bordit, nuk mund të jetë ndryshe. Nëse bordi është mundu edhe dëshmon që mundu me bo punë edhe nuk ka shku për shkak të ndryshme, dhe kemi asjetë komtarë të cilat ndërmarrje publike me interes të veçantë I kihe kurudhat, në rrasin e kurudhave nuk ka fitim as kundën botë, por shteti subvencionon. Po jo të ashti telekomin, ujësielësi, gjitha këtu kanë potencial me pas fitime. Disa nga ujësielësat, dy I kemi në rras, kanë
balans pozitiv, do më kanë sjellur fitime, po tjerët kanë gjitha humbje, dhe humbje serioze po flasim. Ti ke pas parasysh që i ka çmimet mjaft të larta për standardin e Kosovës. Absolutisht. Uji nuk është shumë shtrejt, realisht nuk është shumë shtrejt. Tash për PTK-n. Për PTK-ja, PTK-ja çmimet nuk po them që i ka mjaft, nuk e di, realisht mu mjaftat në rajon. Nuk kam informata për momentin, nuk e di më të lartë në rajon, mirë po e di që më tepër është problemi tek organizimi i pranimit për PTK-s. Nuk po do më fajsu as bordin aktual, as menaxhmentin aktual, është zinxhiri problemeve që 20 vite. Domethënë ai zinxhir ka rrit punësimi pa kriter, punësim tepër, nepotizmi, gjëra të tilla e kanë bënë marrë situata ku është. Domethënë ne kemi në listë të rrogave diku rreth 2200-300 veta vetëm në val. E, 3500 kontor total, janë total. Total, po. Pra, realisht, e kini një mos eficiencë të madhe, sepse normalisht operatori i njëtë privat për të ishte, do të bëndë me asë gjysmën e këtëre kontorve. Sigurisht. Gjysmën e kontorve do të thotë aty janë humbjet, realisht. Të panevojsh. Es po flasim për gjërat të tila të ndryshme. Pra, unë, besoj që së shpejtë do të takohem edhe me bordin. Bord nuk ka valë, posta, telekomi. Për shkak që ka skadu mandatin dhjetorit të kalun, mirë po menaxhmentin do të takohemi dhe së shpejti do të dalin shpallet, sepse veç që kemi fillu procedurat për gjithë anëtarët të rritë bordit që s'kan mandat mo, dhe do të shikojmë mundësin e restrukturimit të reorganizimit të ndëmarrëve publike, sepse rënë asete shumë rëndësi, janë dikur rrëth 3 tregovat, 10.200 punëtor totalisht punësuar në ndëmarrëve publike, i kemi rrëth 330 milion euro qarkullim, pra janë shumë më rëndësi për shtetin e Kosovës dhe nuk guxojmë që të sjellim para falimentimit sepse vetëm janë. Unë vazhdimisht çdo ditë marr letra nga drejtorat e ndërmarrjeve publike për subvencionim. Dërgon posta 3 milion, dërgon hekurudha 1 milion 700.000, dërgon edhe vazhdimisht. Këto janë gabon tash barre madhe për buxhetin. Po sigurisht. Edhe nëse zbohet një restrukturim i duhur për të rregulluar këto në mënyrë që të bëjmë të veçëndrueshme, ne si qeveri dështojmë realisht. Sepse është barë është zakonisht e madhe. Nëse ne shikojmë gjitha humbje, të rrëth 40 milion euro, me financu për bëgjetit Kosovës është pa mundën. Se mund bërë shumë e shumë projekte tjera në zhvillim të vendit, se sa të shkojnë se subvencionime për njerës për paga që janë futën në punë, ashtu si që janë futën. Këtë ministrë, për fund do të flasim për çështjen e punësimit, çështje kjo e cila intereson më shumë të shqiptarëve të Kosovës duke pas parasysh numrin e lartë, numrin e madh të papunëve. Si e keni konceptuar këtë problematikë? Çfarë projektesh do të ofroni që të kemi rritje të numrit të punësuar në Kosovë? Unë tregova pjesën tonë. Pjesa jo në Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik janë energetika, që besojmë që brenda 5 viteve do të gjenerohen, si që thash, 10.000 vendet punës vetëm nga projekte Kosova Re. Kemi projekte tjera, është rehabilitimi i Kosovës B, kemi projekte në eficiencë të energjisë, do të thonë rreth 100 milion euro janë donacione dhe kredit buta në eficiencë të energjisë, të gjitha janë këto përkthehen në vendet punës. Pastaj kemi projektin Kosova Opo dhe kemi projekte me energji të ripërtrishme. Pra energjia si energji ka potencial të gjenerojë shumë vendet punës për 5 vitet e ardhshme. Edhe besoj që do të gjenerojë, do të jetë më marrë mendje që do të jetë sektori me më së shumti vende të reja të gjeneruara të punës. Ndoshta përveç bujqësia ka mundësi potencialisht me pas sukses më të madh. Pjesën tjetër e kemi minierët. Trepça e ka pjesën e vet, që është shumë rëndësi. Mirë po përveç Trepçës janë edhe minierat tjera që nuk janë funksionale. Kosova në vitin 2019 i ka shpall dikur rreth 10 zona me interes të veçantë. Për shkak të mos meleju më bë degradimi atyre vendeve sepse ka minerale të ndryshme. Tash o ardh koha ku ne duhet të mendojmë që këto zona ti hapin për investime, sepse secila zonë ka kapacitet me gjenerim me qindra vende të ndryshme të punës. Dhe nuk është vetëm punësimi direkt. Rol më të madh ka edhe punësimi indirekt. Ato që thirrën në anglisht spillover effect është kompani që rrjedhin si kompani për shkak të kompanisë armë që është ndërtuar atë. Pra Kosova e Re si termocentral ndërtohet, por ka edhe shumë kompani që bëjnë shërbime për atë kompani pas një kohë këtë është në funksion, si që është për Kekun që e në disa kompani. Pra, sa i përket ministrisë që unë e drejtoj, unë besë që të gjitha sektorët, edhe sektori IT-së, më starojme, kemi sektorin IT-së në Mbikëqyrje. Sot isha është konferenca për ICT që është duke mbajtë konferenca ndërkombëtare në Kosovë, është jashtëzakonisht
me qenë krenar në aspektin se sa shumë të rije të rejen duke kryuar biznese, duke bërë shërbime për kompani të huaja. Pra eksportet në shërbimin e teknologjisë informative po konsiderohen me qenë rrëtë 300 milion euro, që është një sa eksportet e madrave. Dhe kjo normalisht nuk është pak, to e në gjitha vendet punës, po ka një pjesë madhe të vendeve punës që nuk evidentohet. Për shembull, nëse unë jam programer në shtëpi, edhe bëj shërbime për një kompani në Amerikë, ai më paguon në llogari bankore, në statim as kurrë s'paguaj pagues, se punoj për shtëpis, nuk monitorohet askush. Do të thonë ka shumë vende të punës të tilla me shkallëzi të lartë që janë duke u gjeneruar, por nuk evidentohen. Pastaj unë shoh personalisht shoh këto industri që përmenda do të jenë gjenerues shumë të lartë të vendeve të punës, përveç sektorit ndërmarrjeve publike që është shumë e qenë e kundërta. Në sektorit ndërmarrjeve publike duhet të reformohet se përndryshe do të angajnë këtë qytetin drejt falimentimit, sepse është shumë, është industri e madhe, realisht. Ministër, faleminderit që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim dhe të urej suksese në përmbushjen e mandatit tuaj si ministër. Faleminderit shumë, shpresoj të shihemi prapë. Po. Me mua në studio ishte ministri i zhvillimit ekonomik Valdrin Luka, mirëmbëçje.